Prej disa ditësh qëndron e hapur në Durrës ekspozita e përbashkët me rreth 90 punime të tre autorëve: Edlir Kasaruho, Ergys Faja dhe Ana Nina. Deti me madhështinë e tij dhe gjithçka që ofron përbën tematikën kryesore të 40 punimeve të Ana Ninës, njërës prej tre autorëve të kësaj ekspozite. Mesazhi i kësaj ekspozite, Deti bashkon artin, jemi disa miq artist të mbledhur për të më ndihmuar dhe mua për të përcjellur na jep si shpat më tej disa vepra me duart, na jep një dorë për shkollën e Velës. Qëllimi i kësaj ekspozite është për sensibilizimin, që të fillojmë të shohim më shumë nga Deti dhe të ta përdorim Detin dhe të japim një mundësi të ardhmes që të jo vetëm të luajmë me Detin, po Deti dhe ta forcoj. Kështu që unë kam pikturuar tërë dimrin Detin tim dhe shpresoj të pëlqehet dhe të dëgjohem. Ana Nina, kjo vajzë drusake me pasion të veçantë pikturën, është prej vitesh promovuese e sportit të velave në vendin tonë, si dhe themeluese e shoqatës sportive Yacht Club Albania. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për art dashti drusak deri në fund të këtij muaji.